Do ketë një dasëm, dhe me thënë, jenë ato vajza që e pëlqen dasëmën, apo... E kam me faza këtë pjesë, nga një herë, dhe me thënë, kur e dua fustanin e bardhë, po kur me ndoj sa veta bën, zdi ku të shkoj. Dhe pastaj ndoshta me shumë mundësi, do të thënë, do preferoj diçka më intime. Do të thënë, nuk jam ke ato dasmat masive, sepse të them të drejtën, do të doja që të trisja njerëz të cilët me të vërtetë do gëzoheshin për mua. Jo ata që do vinë të më bëjnë qokën. Kështu që qokën ta bëjmë për ditëlindje, kur ta festosh. Po kështu do të zihesh me gjysmën e kolegëve, se do thonë, s'pas kam qenë kaq e rëndësishme unë për të. Jo, njerëzit të cilët unë mendoj që realisht do gëzohen,